Do të flasim për sport. Skiatorja Lara Kolturi, që përfaqëson flamurin shqiptar, ka arritur një rezultat historik. Ajo është renditur e 12-a në Kupën e Botës që u zhvillua në pistën e Killington të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërsa një vit më parë, në të njëjtën pistë, ajo u rendit në vendin e 17. Lara Kolturi është pjesë e Sport Club Tirana, klubit të njohur, sportistët e të cilit kanë fituar trofe dhe tituj kombëtar ndërkombëtar, si Luiza Gega, kampione Europës në atletik, apo mundësi Zelimkan Abakarov, kampion i botës. Për këtë sukses të arritur, unë do të zhvilloj një bashkëbisedim pikërisht me Lara Kolturin, të cilën e kam në një komunikim të drejtë për drejtë. Lara, mirëmbrëma, të përshëndes, kënaqësi që jemi së bashku. Ciao, ciao a tutti. Përshëndetje të gjithëve. Lara, vjen në mbas një lëndimi i cili fatmirësisht nuk të ka kufizuar për të zhvilluar një super performancë. Si është gjendja jote shëndetësore në momentin që flasim? In questo momento sto benissimo. Në këtë moment jam shumë mirë, këmba shumë mirë. Kam skiuar këtë weekend në garë. Fatkeqësisht të premte kam pasur pak temperaturë, por weekendi shkoi shumë mirë. Gjatë kësaj periudhe, në fakt, të gjithë jemi me pak temperaturë, po unë doja të pyesja si ndihesh pas këtyre dy garave shumë të mira të zhvilluara në Killington të Amerikës. Je e kënaqur me këto rezultate? Sì, sono contentissima, soprattutto jam shumë e lumtur. Pasi kam bërë pak ushtrime krahasim me vajzat e tjera që janë servitur gjithë verën, unë kam qenë e palëvizur, por jam shumë e lumtur me rezultatet, jam kënaqur shumë dhe tani do të vazhdojmë përpara. Lara, sa e lehtë është edhe sa e vështirë që të jesh gjatë gjithë kohës pranë akullit në fushën e skive dhe të mos ftohesh? Kjo është një pikë pyetje në fakt që e kam gjatë gjithë kohës. Beh, ci vestiamo molto. Po, vishemi shumë mirë. Poi ovviamente ci muoviamo continuamente. Dhe lëvizim gjatë gjithë kohës, jemi bëjmë gjithmonë stërvitje, kthesa dhe vjen shumë mirë. Edhe me temperatura minus 20 gradë nuk marrim të ftohtë. Nuk ftohemi. Fatmirësisht. Doja do të pyesja, ky sezon ka filluar me 4 rezultate në top 30 në Kupën e Botës, cilët janë pritshmëritë për në vijim. Pritshmërit janë, jam një ndër vajzat që nuk krijoi pritshmëri, por dua të kënaqem dhe të vazhdoj të rritem teknikisht. Lara, çfarë mund themi për synimin e radhës? Rekord sigurisht për sa i përket vendit të 12 të Shqipërisë në pistën e skive, por ndërkohë kam përshtypjen se të tjera sfidat presin apo jo? Sigurisht, si atlete, të vendosë disa objektiva është një gjë shumë normale. Por, synimi është të kënaqem, të arrijë gjithmonë rekorde më të larta dhe gjërat më të mira do të na presin. Absolutisht. Lara, përfaqëson Shqipërinë, por unë doja do të pyesja mbi marrëdhënien që ke me Shqipërinë. Si ndihesh? Mamaja ime ka punuar për Shqipërinë dhe unë prej 3-4 vitesh që jam në nacionalitetin në komisinë shqiptare, kështu që ndihem si në shtëpi. Po çfarë të shtyu që të garosh për Shqipërinë? Ka qenë një vend që më ka bërë për vete dhe lidhja familjare, ne kemi zgjedhur që të jemi të vim në Shqipëri për të qëndruar të gjithë bashkë me prindrit, për të qëndruar dhe në pistë me ta dhe të kemi gjithë një pranë vetes. Po, Lara, na flit pak për seancat servitore, ku i zhvillon ato? Në këtë moment po stërvitem në vendet afër garave, kështu që në Austri, tani në Amerikë, pastaj do shkoj në Kanada dhe pastaj do të rikthehem në Europë. Pra jam gjatë gjithkohës në lëvizje dhe në kërkim të borës.
Në kërkim të borës, absolutisht. Deri kur ke vendosur që ta ndjekësh këtë pasion tëndin, këtë sport? Kur pensionohen skiatorët? Ovviamente il più tempo possibile. Pa dyshim më shumë kohë të qëndroj deri në momentin që do të lodhem dhe do të zhvilloj diçka tjetër. Po, cili është rezultati më i lartë që do të marrësh? Cili është trofeu që dëshiron të kesh në mbyllje të karrierës tënde? Ke një ëndër për sa i përket skimit? Beh, potrebbero essere magari olimpiadi. Do të jenë sigurisht olimpiada dhe kompeticione botërore, por do të shihen, kam shumë kohë para vetes deri në atë moment. Mirë, Lara, besoj në këto ditë festash ke edhe një urim për gjithë shqiptarët që janë duke të ndjekur e që të mbështesin sigurisht gjatë gjithë punës tënde. Unë juroj të gjithë shqiptarëve që të kalojnë festa të bukura dhe të rinë në të ngrohtë, bëjnë që unë nuk mundem dhe pas jam gjithë kohës të ftohtë dhe të festojnë këto 2-3 ditë festive. Në mos gaboj, gara e radhës do tjetë në Kanada, apo jo? Ci sarà la prossima gara in Canada e gara arsye do të jetë në Kanada dhe pastaj do të kem të tjera deri në mars. Po, edhe sa ditë të mbeten nga kjo gar? Manca una settimana. Mungon një javë deri në dy kompeticionet e ardhshme që do të jenë në Kanada. Besoj jeni në super formë apo jo? Po, e shpresoj edhe unë, jam në forca dhe do të shikojmë deri si të do jem deri në weekendin e ardhshëm. Dhe shpresojmë që ti jesh mirë, në fakt kesh rikuperuar plotësisht nga lëndimi që ke pasur, i cili, siç e thash edhe në krye të herës, nuk të ka penguar as pak për të pasur rezultate jashtëzakonisht shumë të mira. Vendi i dytë për Shqipërinë në botë për sa i përket skive. Nuk e di, a e kam në një lidhje të drejtë për drejtë gjithashtu edhe zotin Elvis Toçi, presidenti i Federatës së Skive. Zoti Toçi, mirëmbrëma, përshëndes. Besoj je i kënaqur me rezultatet e Larës. Vendi 12 për Shqipërinë në ski, një sport në fakt i cili nuk është se lëvrohet shumë apo jo në vendin tonë. Ne duhet ndryshojmë, ski duhet zënë vendin e tyre, ne kemi kaq shumë alpe sa ne duhet të kemi ski, bile duhet i kthejmë në sport kombëtar. Dhe unë jam shumë i kënaqur që Lara jo vetëm ka arritjet e saj ndërkombëtare, por Lara po i sjell shqiptarëve malet dhe borën në shtëpitë e tyre. Ishte durata më e bukur që Lara i bëri shqiptarëve në këtë prag festash. Një emocion i jashtëzakonshëm, po ju them me bindje që s'ka njeri në këtë Europë ku praktikohen sportet dimrore, si dhe në Amerikë, deri në Japoninë e largët, që nuk flasin për Larën. Gazetat ndërkombëtare flasin për një talent në rritje dhe është fat që ne kemi Larën mes veti. Absolutisht. Në bas këtij rezultati historik, ashtu siç e ka deklaruar në fakt edhe po, ju dëgjoj shumë mirë. Nuk e dija më dëgjoni? Zoti Toçi? Tani po ju dëgjoj. Po, më dëgjon. Tani po ju dëgjoj. Tani po. I pa kontestueshëm ky rezultat për Shqipërinë, vendi i dytë, gjithashtu ka komplimentuar Larën edhe ju, veçanërisht kryetari i bashkisë. Keni një kërkesë nga ana e shtetit shqiptar për të pasur një pistë skish që Lara të zhvilloj stërvitjet këtu dhe jo diku tjetër, ashtu siç konfirmoi pak më parë? Jo vetëm të kemi një pistë skish, por ne duhet të kthejmë në eficiencë malet tona. Ne duhet të kthejmë këto male kaq të bukura, këtë Shqipëri kaq të bukur që e kthyam në bregdet dhe Lara ka të i kaluar vetveten dhe Lara po i sjell shqiptarët në një prizëm komplet tjetër. Pra, është e mundur që edhe ne në vendin tonë kemi pista skish. Natyrisht është si puna e stadiumit, është si puna e bashkimit energjive midis biznesit privat, shtetit natyrisht, nuk është shteti i vetëm që mund ta bëj një pista skish. Një pista skish shkon më shumë se një stadium kombëtar, shkon mbi 100 milion euro, flasim për hotele, për teleferiqe, për rrugë, për... Do me thënë është një investim goxha i madh, por që Shqipëria do të ketë një impakt i jashtëzakonshëm.
dhe këtë vëmendje, kjo larë e vogël ja ka kthyer kësaj industrie kaq të madhe që janë skit. Po, kujtja drejton kërkesat për të krijuar një pistë skish? Më falni, nuk ju dëgjoj se hyn përkthimi her pas here dhe nuk. Po, e përsërisë edhe një herë, kujtja drejton kërkesat për të pasur sa më shpejt një pistë skish? Natyrisht ne jemi duke punuar, qoftë si federat, jemi duke punuar bashkë me Komitetin Olimpik dhe bashkë me qeverinë shqiptare për ta kthyer dy mundësi kemi në veri të Shqipërisë dhe në jug, në Korçë, Shishtavec dhe pse jo dhe në Theth. Por natyrisht është biznesi privat, janë kapitalet ato që vendosin se ku do të investohet. Nuk është ky momenti, sot jemi shumë në eufori për rezultatin e larës, natyrisht pistat e skive shkon për tej një federate, federata shumë e vogël për të marrë një vendim kaq të madh për investime kaq strategjike për vendin, por unë mendoj që kjo do të vi. Kjo do të vi sepse unë mendoj që shqiptarët do ta kthejnë në sport kombëtar, ka mbi 100.000 shqiptarë që kanë filluar të skiojnë. Dhe kjo do të jetë një nevojë, do të jetë tregu që do ta diktojë bërjen e pistave. Për t'u kthyer edhe një herë rezultatit të Larës. Lara konfirmoi një gjë të jashtëzakonshme që është një talent botror. Në garën e dytë që doli 12-ta, sepse bëhen dy lëshime për t'i shpjeguar shqiptarëve, dy lëshime dhe bëhet mesatarja mes të dyave, ajo doli e para në botë. Pra konfirmoi që është një talent botror dhe shumë shpejt Lara do bëj që himni shqiptar të këndohet jo vetëm në kampionatin botëror rinor, po edhe në atë të rriturve. Është shumë e vogël, Lara para një javë mbushi 17 vjeç. Pra kjo voglushe, kaq e vogël, me një pasion kaq të madh për skin dhe për sportin, po kthehet në një model dhe në një sukses për rinin ton. Është tamam modeli që ne duhet të aplikojmë. Liza, Lara janë modele të cilat Shqipëria ka nevojë në këto momente. Lara, fjalë të mira nga Zoti Toxhi, presidenti i Federatës së Skive. Ke diçka për të shtuar përpara se do të përshëndes? Falenderoj shumë grupin tim dhe juve dhe Elvis për të gjitha çfarë bëjnë për mua. Dhe shpresoj që t'ju emocionoj dhe të më ndiqni në gjithë stagjonin e radhës, në gjithë stinën e radhës. Patjetër që do të ndjekim edhe do të bëjmë tifo për ty për të pasur rezultate edhe më të larta se ky i fundit, i cili në fakt na bëri krenar. Zoti Toxhi, doja të pyesja gjithashtu, a kemi talente mjaftueshëm për të garantuar ecurinë, mbarvajtjen e këtij sporti, si thatë ju, të rëndësishëm për Shqipërinë? Po, patjetër, për ditë më shumë, si që thash, Lara po vën një standard shumë të lartë. Jashtëzakonisht lartë që para pak kohësh nuk e imaginonim as në ëndrrën tonë më të bukur. Vetëm javës që kaloi dhe bile tani në Kanada që ndodhemi javës tjetër, një re shqiptare, Liza, i afrohet ekipit tonë, është vetëm 14 vjeç, Liza ka lindur në Kanada, natyrisht është edhe ajo shqiptare, e lindur në Kanada, nuk flet shqip dhe Liza, dhe këthe kemi një faktor që të rritë tanë që kanë lindur dhe jetojnë në Alpet e Italisë, të Zvicrës, të Kanadas, të Amerikës, po i afrohen Shqipërisë. Dhe një familje tjetër nga Ulqini, që këtu gjej rastin t'i përshëndes, kanë marrë rrugët 6 orë, 7 orë për të ardhur për të parë Larën, dhe dy fëmijët e tyre janë të pasionuar në baskive dhe në grupmoshat e tyre 12 vjeç janë kampionët e grupmoshës për Amerikën. Pra, Lara ka vënë një standard shumë të lartë, ne treguam që Shqipëria mund dhe duhet përfaqësohet me dinjitet mes vendeve më të zhvilluara në këtë sport, me dedikim, me përkushtim dhe natyrisht me profesionalizëm. Pa haruar këtu Kevin Qerimin dhe pa haruar këtu Deni Xhepën, dy talente tjera të jashtëzakonshme që ne paralelisht po punojmë dhe shumë shpejt do të dëgjojmë dhe mbi ta për arritjet e tyre, sepse po kanë një program tepër intensiv trajnimi me trajnerët më të mirë në botë. Prap një dedikim tjetër i Federatës Shqiptare të Skive për këtë projekt, për të arritur që dhe djemt dhe Lara
të jenë një skuadër tashmë, natyrisht ky është një sport individual, po të jetë një skuadër dhe Shqipëria të mos jetë një sa themi Lara mos jetë vetëm një lule, po të kemi një buqet me lule shqiptare dhe natyrisht kjo të inkurajoj sportin e skive që është kaq i bukur. Kush ka hypur një herë nuk zbret më nga skit, edhe nga ana turistike. Dhe një gjë tjetër, ftoj gjithë shqiptarët në datën 2-3 në Kanada zhvillohet gara e radhës. Kjo është si Formula 1 dhe zhvillohet çdo javë në një shtet. Ftoj shqiptarët ta ndjekin, është në orën 4 mazdite në orën e Shqipërisë, me orën 9-10 me orën e Kanadas. Lara përsëri mund na falë emocionin e shumë të bukura, po edhe në dështim ne jemi me Larën, sepse jo gjithmonë do të kemi rezultate, jo gjithmonë do të kemi arritje, po edhe në dështim ne jemi një grup dhe ne jemi afër Larës, dhe Lara nuk është vetëm një sportiste, Lara është dhe një vajzë mrekullueshme që ka nevojë për mbështetjen tonë, dhe jo vetëm materiale, po edhe me brohorizmat, dhe shqiptarët duhet kuptojnë që shqiptar sot është ai që ngre lart flamurin shqiptar dhe Lara e bën më mirë se shumë kush. Absolutisht, mbështetje të cilën do ta ketë madomendja nga të gjithë shqiptarët anëmban botës. Zoti Xhoxhit, falenderoj shumë, falenderojmë gjithashtu edhe Larën për këtë rekord të ri, edhe shpresojmë shumë që në dhjetor, pse jo, ta tekaloj këtë rekord edhe të ketë të tjera arritje. Faleminderit edhe një herë. Ju uroj një mbrëmje sa më të qetë. Un një herë dua t'ju falenderoj dhe më falni që duhet të them që televizioni juaj është kaq afër nesh dhe na gjeni në çdo skaj të botës. Ju falenderoj nga zemra për këtë mbështetje të jashtëzakonshme që i bëni sportit skive dhe Shqipërisë. Absolutisht, krejtësisht e merituar. Falenderoj edhe një herë zoti Toçi.